Përshëndetje shikues të 77 News. Ndodhemi në qytetin e Lezhës për të njohur me problematikën e këtij qyteti për sa i përket punësimit, arsimit dhe shërbimeve sociale. Gjithashtu do të marrim propozimet e banorëve të Lezhës për zgjidhjen e këtyre problemeve. Çfarë propozoni ju për të hapur vende të reja pune? Do të hyjnë firmat e huaja në Shqipëri, që të kemi punë, të vazhdojnë bizneset. Bizneset janë për to komplet. Shteti nuk ka buxhet mullan, s'ka lek, nuk shtu jesim në papune. Përsa i përket nivellit e arsimit, qëfar mund të në thoni, qëfar problematika është ka arsimi në Lezhë? Mi qa di, unë kam vazhën ti me më shkollë, arsimi është nivellin e duhur. Lëvizja Shqipëria e Re do të organizoj këto ditë në një tryez të rrëmbullakat me të rinj për të diskutuar pikërisht për këto problematika. Propozimet e këtyre të rinjve do të mlidhen në një paketë të vetme dhe do t'i drejtohen institucioneve përkatëse për zgjidhje. Si ju duket ju një propozimi tillë, një ide tillë? Është shumë në kohën e duhur. Shumë pa punë. Si mund të hapen vende të reja? Këtë e din vetëm ata që drejtohen, që mos mund të jasht edhe mendimit. Ndimi thoni këtë që po nuk u bën esën, do të kejë vetëm vrasje, vjedhje, nga të resa nga matë në shpitës. Përsa i përket sistemi të arsimor, cilat janë problematikat që shqetsojnë më shumë qytetin e Lezhës? Unë për vjetë kam gjithë në këtë problem që në kam në shkollë të darë atje. Të të që ka problem nga matë në shpitës, ke prasish, po... Por shumë, një nga problemet që keni evidentuar ju? Shëja për më tu, se nuk ka shëja kërkun. Që me thonë që do bëhat ma mirë, keqe ma keqe, për arsimin e keqe ma keqe. Nuk është vete nga të qenante, nuk dhe patesin është. Përsa e përket shërbimeve sociale, a dhani të përnashë? Po të ashtë, edhe po edhe jo të ashtë, që thonë. Qëfar më ndryshoj, qëfar do doni ju të ndryshoj? Qëfar duhet bërë më mirë? Po të ashtë ndryshimin, ku di, me të me thonë mendime ka që është përkrakush. Lëvizja Shqipëria e Re do të organizojë një tryezë këtu në qytetin e Lezhës me të rinj dhe për këto problematika që përmendëm do të diskutojnë të rinj dhe do të propozojnë se si mund të zgjidhen ato. Më pas do të përmbledhen në një paketë të vetme dhe do t'i drejtohen institucioneve përkatëse për zgjidhje. Si ju duket ju një ide? Po zoj më ti zoj, unë kam kaluar për vetë rinj, por kena kaluar rinj tjetër, atë rinj tjetër është. A vjen se baza e rinjis është familja në këtë parë herë, pas në është edhe shkolla, se shkolla është një pjesë e jetës. Po, me këta perspektiva që i kanë, në një avallaj pështire ka shumë të ashenot për ta punë. Ndjot mund në rrë shumë gjona për shkollë të punë. Më është në temë këna kënë tonë shkollë, tonë punë. Ta shkje kej pa shkollë, pa punë. Që më thonë më gjatë, më shumë më kështë. Do të për shkollë punë. A din gjeveria më në Po, dhe në punë mund të ketë shumë drejtime që mund të hapen, po. Varet nga e japin prioritet për punësimi, po ka shumë drejtime. Qëfar potencial për shumë ka Lezhë, që ofron mundësi për të hapur vende të reja? Po mund ndërton fabrika, si këto të qemento, si fabrika, tullash, ka variante mundët. Në shumë tjera. Në përsa i përket sistemi të arsimor, cilat janë problematika dhe si mund zhjithë? Problematika të një, unë nuk, kam shumë informacion, po me sakëm informacion një shkollë e re, është të nërtu këtu të Gjergj Kastrioti, edhe janë kryu hapsira, me sa di unë, kryu hapsira. Lëvizja Shqipëria e Re është duke organizuar një tryez në qytetin e Lezhës me të rinj për diskutuar për këto problematika. Do të merren propozimet e tyre dhe në një formë pakete do t'i drejtohen institucioneve përkatëse për zgjidhje. Si ju duket ju një formë e mirë, një formë e mirë, një variant i mirë për të sensibilizuar masën e madhe për shumë variante probleme sociale, punësimi, zhvillimi, arsimi. Jo që zë gjanë është e përkërirë, po ka variante që mund të më të lejnë për dëshuru. Po gjende punësimin në qytetin e Lezhës është në zone pushimeve, ka punë bol, tëra dhe orisa është mushu shënjiri pëtot me kosovare, shqiptare, të huaj nga... Po marë sezoni ka punë tjera, ka punë të imri sezoni vol, po dërshë punosh, po dërshë punosh, s'ka punë. Qëfa punë bëjmë për të hapur vendet të reja? Trektit meren, punoj, ka punë në më të ndryshmet. Sherebel, bledhe një malë, qatë këtë që ka?
bimë internacionale e Lezhë, u ka Lezhë, u s'ka kërkuar vendi tjetër. Si parashitet gjendja e arsimit, cilat janë problematikat që ka nevojë për zgjidhje sipas jush? Problematika arsimi, edukimi ka nevojë. Çdo kohë ka, çdo ketë kohë do ketë nevojë. Brezat duan të edukuar. Varet pse ka privat, ka shtet. Si parashitet niveli i punësimit në qytetin e Lezhës? Me ca përshëfun, se 2-3 ditë kam që kam ardhe nga jashtë. Duke, kanë nëshu shumë gjera, po nëshojnë akoma, du di se edhe më mirë, jo vetëm për Lezhën, po dhe për gjithë Shqipërinë. Nëshojnë i tik mentaliteti njerë se... Lëvizja Shqipëria e Re është duke organizuar një tryezë të rrumbullakët në qytetin e Lezhës, ku do të marrin pjesë të rinjtë dhe do të diskutojnë për problematikat kryesore të qytetit të Lezhës. Unë dhe jemë prezent. Propozimet e tyre, edhe tuajat sigurisht? Po, unë dhe jemë prezent. Që se bëhet këtë javë, unë dhe jemë prezent, se nga fundi javës dhe ike. Këto propozime do t'i përcillin institucioneve përkatëse për zgjidhje. Si ju duket ju kjo tryezë? Po do të ishte shumë gjë mirë që ne kemi nevojë për këtë gjëra. Mendoni se do të ndikoj pozitivisht? Po shpresojmë se po, që jemi çik, që ta thash edhe çfarë, jemi çik mrapa. Është shumë mirë që të ecim përpara, se ne nuk kemi asgjë mangut e shteteve tjera.